baklavave gjeldeti i asi ta pastrojmë trupin nga toksinat. Ndrimi i vitit është një nga festat ku shqiptarët e teprojnë më së shumti me ushqimet, të cilave duhet thënë se nuk u rezistojmë dot dhe sidomos me alkolin. Por pas mbarimit të pushimeve dhe kthimit në jetën e përditshme, është e rëndësishme që të pastrojmë trupin më njëherë nga toksinat. Unë do ju sjell disa mënyra që ju ndihmojnë të pastroni trupin sa më shpejt. Detox me çaj, ginger dhe banane. Gingeri është luftues natyral i përzierjeve, ndërsa banania ju ndihmon të rikuperoni kaliumin e humbur pas pijes. Smoothing frutash do t'ju ndihmojë të hidratoheni dhe është e pasur me kalium dhe antioksidant. Ushqim i yndyrshëm. Konsumimi i ndonjë hamburgeri ose patateve të skuqura pas pijes do t'ju bëjë të ndiheni më mirë dhe do të reduktoj efektet e dëmshme të alkoolit. Ginger i fermentuar. Përdorimi i lëngut të gingerit të fermentuar në një shishe të mbyllur do të reduktoj nivelin e aciditetit të stomakut. Uthull molle. Një lukë gjelle me uthull molle ju ndihmon të pastroni stomakun nga një natë më parshme me pije. Aktiviteti fizik. Ju mund të kryeni aktivitet fizik në palestër ose të dilni në natyrë. Djersitja e qarkullimit më i mirë i gjakut, vënia në punë të gjithë trupit do t'ju ndihmojë që të ndiheni sa më mirë.